Noizy i bëndis Ardi Daullxhiut. Noizy është ndër ata reper që gjithmonë është mbajtur për disa që u ka bërë te pereve apo këngëtarve të tjerë. Por me sa duke tani e me disin e radhës është për Ardi Daullxhiut. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I miri më i famshëm në Shqipëri shprehej dikur se shiste fara, frazën me të cilën tani Noizy e përdor në tekstet e tij. Në rrjet është përhapur një këngë Noizit e miksuar me fjalët e Ardit, duke u transmetuar si një disk kundrejt tij.